kam prej vitit 1990 disa edukator të popullit të cilët e patën shpall vetën edukatorat ose faktikisht ato ishin moderatorët e shkatrimit të popullit për ka ahlaku, e shpallën se ne kimse kishmi nejt mshelna, nuk e kishmi ditë qka do me thonë gruja, e nuk e kishmi ditë qka do me thonë knashtit e kësaj bote, e na kishin eduku ato se na ban me konë mat hapën pak, ban me konë mat qenën pak, ban me konë mat zbuluar e mat shpluar pak një kachore, e ta bojmë edhe na se shamia gras, grave tona, shumë pas ka qenë një penges për zhvillimin e popullit, shumë pas ka qenë një penges për emancipimin e popullit, e halajemi të bokë si punë, e kush e ka lexuar gazetën e frikshme para 3-4 ditëve, gazeta ka e min flaka e vllaznimit, një njeri prej njerëzve tonë, i cili këti populli ja donë zbrazjen, edhe ja donë zbulimin e shplimin e shamijës, edhe a shamija e mbulesa e nderi e karakteri, i gruës edhe i gjallit për këta shumë kompleks, me një dërës në ka dalë nga zeb një ditë për ditëve, e në atë dërës e ka morë një gruë sërbjong, edhe një gruë macedong, një tërbeshk, një turqelik edhe një muslimane, të cilët këtë tregojnë vetë dhe deklarojnë në atë gazet se sa keq kemi qenë kur ishmi treja, e në rake baba dhe vlaznit, pse në atë dojshmi dënjar me dalë pika për gjikit. Kur dilshmi pika për gjikit, hajshmi shumë qitek, e që shti une ma cultemi, nuk i edukoj ma kështu. Unë të mitë kam ishlu me shku që ishtë kena të qefë, barëm ato mështë heken si unë shka kam hekë. Ani, dëlni. Dëlni mështë hekni, sëgur shka kam hekun, po hekni sëgur shka po hekin qërë. Se a gjë që 50 vetë s'patë shami i fare. A gjë që 50 vetë nuk u diskutu për karakterin e gruës, fare, asë një herë. A gjë nuk u diskutu fare, asë një herë për një gjo, e cila ka emni në mëzë. Edhe ajo u dha dhe u shqit për një sapun misk dhe një herë, dhe një radhë prej radhëve, për një sapun misk. Dhe ma fesha fi kaumin i zina, illa fesha fi himul katel, kur ta shgjase, kur ta shgjaroj një popull zinon, gjak derdhe në kanë prag. Ajo gjak derdhe a gjë që i ka me ndonë, ajo gjak derdhe e mos harën i gjëmatin dërshëm, në emnin e Allahu të javë thomë, atë e prit në këtu frikë, se atje edhe këtu ashtë këtu. Se na anëse jemi dam, diqish qish jemi dam, nas jemi dam për ka shpirti, na nuk jemi dam për ka feja, na nuk jemi dam për ka kombi, na nuk jemi dam për ka gjuha. Ato njërës që i kanë i noti, ato agjeve jam kanë imponu që këtë nom, edhe jam kanë shtru duj, që ato duj kanë mi shtru këtu, pas duj të toni kanë halon magaze. Tative kanë dal nom, edhe janë shlu kuvalt me i fshin, a duj të toni kanë mu shtru nesër, veç dera e magazës nuk janë qeltis për i shef. Pra një njarje për të spjegoj për fundin e këti derë si hemen, një njeri prej njerëzve ton i thari shoqit vetë të bo biseb në fush. Ato ullën në rshelë në vitin 1932 edhe biseduën zbashku shte ishin shumë shok në gusht. E pos qerave haj qetrit shoqit tha, po ven arabarut. Kështu i tha, po ven arabarut. Tha ja, po ven arabarut. Shpa arabarut sa në rshelë? A i qëtri, tha po venë arabarut, në dëgjom, tha nërshelë imi të nejtë, o budal, mërë tha po venë arabarut, unë e përë një, tha po venë, unë e përë një, tha po venë arab, tha jo, tha sa e vërtet, pse unë e së përë një, e tha, qështu thuj, a di pse së përë një në ti, tha ti së përë një, se ki hunën teme, me ta dhonë hunën teme, e një më njëherë, a është e vërtet, tha me tonën se një. Pra hund pas këndalim, apo? Anjarja është ati, duj gjen ati, morale ati, tërkuza ati, ato pelet qka e fshin, kej gjen ati, a veç kua është punë? Qori se di shakon lëmë, që me bon? Ti se s'po ishe edhe une duj, s'na ka faj kërkush, ato duj gjen shtru. Duj gjen shtru, që ta shka është me shtri, pra? Cëllën pun duat, cëllë pun duat bot, tash? Tash duat të organizot, një gjoj e ka e min kujdes për vetë vetën. Mëstafol është fjallin e ligë, mëstafol është fjallin e ronë, ta duesh vlaun shumë, edhe ta duesh edhe ta ndërojsh, ta respektojsh, ta duesh namuzin, të largohesh prej keqës, të largohesh, më të interesuje ti puna e namuzit huja, gje fare, a bëbash fare më të interesuje, se faktikisht janë ashtë njërë jotë, je ti pra, ti jetë kushton, edhe lëma mena al kaumun i zekete, illa muni ul katër, ka thonë të nga Marion a.s. Kja pjesa e hadithit qka u spjek, ka thonë edhe një populli u me të temë kur të ndalin zeqatin,
se japin. Fukaran se ndihmojn. Allahu Gjelle Gjelalu se jam dali pikën. Jam dali atu i në ndarshëm. Jam dali shiun. E thonë, walau lel beha imu, lem jum taru. E thonë, po pobe hoqë, që shto zuti, po pobe, në aspe japin, ma pobe të një arshi. Tha, lau lel beha imu, lem jum taru, mës me i pas hajvan, kurzbe. Mës me qenë kafshë, tha, kurzbe. Tha, ma mëna al kaumun i zekata, illa muni u l-katër. Kur ta nalin zekatin, tha, Allahu, jav nali u në shivin ative. Mës me pas kafshë, tha, zbe as njëherë. Pra që a i shka përbe për atër të kuj përbika? Për atër që të kuj përbika pra? Ato asë kanë namaz, asë kanë zeqat, asë kanë Ramazan, asë kanë pushtet, asë kanë vatan. Ja, dëllëndishja. Ja, dëllëndishja e cila është njësë që hemen, hemen kam ri. Edhe ato duhet me përkapërcina për Greqi, po kam spata vakë se dhja më japë gjemotin leje, kishna dalë që gjemë të ato i dhësat e këmbrisit, a gjithi kishna thonë, man shmajt pak. Më në shmajt pak se Greko e ka shregullu qdo gjo. Ikni përmi Turqia ma gjimaton, se sa në regull të shka me këto. Edhe ju zban me ka përci këtu pari, që ato do të vinë shte edhe pak. As pasaport, as leje, as viz Greku, as viz Macedoni, as viz Serbi, as viz Turkic, drejt gjiz do të thonë të pangarkume. Allah nuk i ngarkoj me dishka këto. Për qatë s'ka as gjennet për ato nesër, as nuk ka gjehennem për ato nesër. Këto di gjona do të knoqen do, e do të denohën do të di palë gja njerëz. Vazhdojnë vetëm për njeri unë, edhe për asë kanë që tërë kanë. I mjeri a i cili e la rrugën e Allahu Gjelle Gjelalu Hu Gjelle Shanu, në emnin e mirësies, në emnin e dishkaj qëtër, i lumi a i që u kapë, për tërkuzën për litarin e Allahu Gjelle Gjelalu, edhe në litarin e ti ka i qëndrushëm, ka i ushtruar mirë, edhe i dulë zëtë fjales Allahu Gjelle Gjelalu, i dulë zëtë shpëtimit vetë vetës, o Allah i jonë pra, në banë prej gjematit fjalisë, La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Na zbrat qetësi në shpirtat e tonë. Na ban prej ative njerëzve që çdo për çdo rast kanë rezervën e vet. Na ban ti prej ative njerëzve që namazin e xhumës sot kabul jam ke bëj inshallah. Na ban një xhamat i sunetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Kur as koha e sabrit, sabër bojnë. Kur as koha e mbështetjes ato sidoqoftë të mbështetur në Allahun xhallal xhelaluhu yan. Na ban o zot prej ative që janë çetrin respektojmë. Edhe ndaj njëni qetrit kujdes kemi. Në banë të o zotë prej ative njerëzve. Shka cilësi e jetës ative është mëshira e njëni qetrit, largona prej ative menë mdhajve të cilët shofin o ndërqut. Largona prej ative politikanve. Largona prej ative politikanve të cilët rejënës i thojnë politik. Largona prej ative politikanve Allah jonë të cilët politikën e shfridzojnë për intereset e veta. Largona prej ative ulemove të cilët e kanë vesh uniformën e sunnetit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam e punë t'i kanë dreqit. Largona o zot prej radhave të njerëzve të cilët mas shumë t'in këtë dënjohë dhe vetën e dojnë. Largona prej t'ive. Shtina në radhave të njerëzve të cilët dhe vetën e dojnë matë mramin. Për dashurin ndaj vetë vetës e lonë ma në fund e para se ta dojnë vetë vetën të qerët i dojnë. Insha Allahu te Ala.